E-mi-ci-ga. E-mi-ci-ga. Black to black, ciga black to black. Cigan event, me and private jack, black to black. Direct from Johnny Black, you fucking black boy. Nimeni nep, kom i njom paranoj. Fucking break deck, se për mu së loj. Imi omotin muzik. Po, ma intenziv, stash që një dy vjet. Një që probleme si ti qili si të mëngjes. Halo pres lek, halo mi të shpia. Serb shojnë kaj shia, halo policia. A kon drejt me ardhën e Vranjevc, baba jo? Dyr qeli kiva, apo? Si gjith. Qa, qa, fun qa pëndon. Qa, qa, fun qa pëndon. Po, po, se lo kushon. Mirë vetin ku kon me kus bon.